intensifikohet fushata e kandidatëve republikan për president një javë para zgjedhjeve partijake në Iowa. Ndër pretendentët kryesojnë tre kandidat, Mitt Romney, Newt Gingrich dhe Ron Paul. Optimizmi I konsumatorëve amerikan shënoi në dhjetor nivelin më të lartë në 8 muaj. Sipas analistëve, ky optimizëm mund të jetë rezultati I përmirësimeve në tregun e punës. NASA njofton se dy satelitët e saj Grail, që u hodhën në hapësirë në shtator, po I afrohen hënës dhe do të futen në orbitën e saj me fillimin e vitit të ri për të studiuar forcën e rëndesës së hënës. Sfera gjigante prej qelqi që shënon ndërrimin e viteve në Times Square të New Yorkut, pajiset këtë radhë me panele kristali në përgatitje për vitin e ri 2012.